Nuk kanë mundësi asesi të mos takohen, ose të ikin njëri tjetrit, sepse mbi gjitha jemi edhe vëllezër, jemi edhe motra, kështu që jemi një kombë. Mirë, është folur shumë për propozimin e draft statutit, ka pasur ide që ai është në fakt propozimi i zotit Rama që ka bërë në kancelaritë perëndimore, është folur edhe për projekte të tjera. Nuk e di nëse ke arritur të mësosh, të kuptosh çfarë është ky draft statut, sa e ruan funksionalitetin e shtetit të Kosovës, apo e dëmton atë siç ishte frika e mëhershme. Po për mua Chelsea kryesor i draftit të fundit, me aq sa kemi kuptuar edhe nga vetë ndërmjetësit, është përsëri gjykata kushtetuese apo vlerësimi që do ta bëj në fund gjykata kushtetuese e Kosovës. Dhe kjo është garancia vetme që ne në fund do të kemi një dokument të krijuar nga gjykata kushtetuese dhe besoj që tashmë gjykata kushtetuese ka krijuar një precedent për këtë temë, sepse ka edhe një akt gjykim të vitit 2000. Pastaj këto draftet natyrisht janë të mira, ndihmojnë, e kanë ndihmuar procesin për të shtyr drejt propozimit të fundit, por ka disa dilema në draftet që i kemi pa në qarkullim. Sipas meje, për shembull, drafti i kryeministit Rama ka disa probleme logjike për të cilat unë nuk kam mund të kuptoj se si mundet në një dokument të ekzistojë autonomia dhe gjykata kushtetuese. Për shkak se gjykata kushtetuese e Kosovës në bazë të kësaj kushtetute nuk mund të lejojë një autonomi dhe nuk mund të lejojë të ndërhyjë në këtë sistem qeverisës që ka Kosova Po ndoshta me dy autonomi nivele është të në qeverisës. konceptin e Këshillit të Evropës, siç e kemi dhe ne, autonomi e pushtetit lokal. Në rastin e Kosovës, autonomia nën kupton negative, diçka Negative. jo e mirë, dhe natyrisht perceptimi i popullsisë lokale është negativ, është refuzues ndaj kësaj, por është e vërtetë, autonomi lokale në Kosovë kanë komunat. Dhe madje komunat me shumicë serbe kanë një autonomi shumë më zgjeruar se sa komunat me shumicë serbe. Për shembull, Universitetin Mitrovicës Veriore dhe Spitalin Rajonal, vetëm Mitrovica e Veriut ka mundësi ta menaxhoj sipas kushtetutës së Kosovës, gjë që për shembull Prishtina nuk ka as spital rajonal, nuk mund të as të menaxhoj spital LRM të posedoj, madje as universitet si kryeqytet nuk E ka. kuptoj, pra tre ishin ato të paktën çfarë kemi lexuar, se unë për vete nuk e kam parë atë dokument dhe nuk e di se çfarë ka, por çfarë kemi lexuar në mediat e Kosovës, arsimi shëndetësia, që nuk besoj se përbëjnë në një problem përdesa, siç thoni ju, aktualisht i kanë. A ju çfarë më ngrinte dyshime dhe pikpyetje është siguria? Si? Çfarë? Do Po, kujdeset edhe tek arsimi. vetë komunat serbe për sigurinë, do ruajnë ato kufirin me Serbinë, do ruajnë ato paqen brenda. Kjo çështja më dukej pak ndoshta mund të jetë sqaruar më në detaje, po. Tek çështja e sigurisë duket që është më shumë sa i përket komandës rajonale të policisë Kosovës për katër komunat e Veriut. Po shikoni, këtu ka shumë edhe ka shumë dyshime, shumë diskutime. Tash, a jemi duke krijuar asociacion për katër komunat në Veri që janë me shumicë serbe apo për 10 që 6 për tyre, shumica për tyre janë në jug. Domthonë, edhe në aspektin territorial dhe gjeografik nuk kanë lidhje njëra me tjetrën Po kjo futet te vetë gjeografike në menaxhimi që postulin ka rënë 4 dakord në zoti Kurti.